Mirëdita Knejsi, profesor, faleminderit që jemi sërish së bashku. Faleminderit edhe juve, Andi, për ftesën, knejsi edhe për mua që jemi ju. Diskutimet në momentin që ishit duke ardhur për në studio, diskutime edhe debate në fakt në parlament, kryeministri, unë po e them kështu, e ngacmoi opozitën, të dyja pjesët e opozitës, nga opozita pretendua që edhe le të themi u kalua etika, e sërish për çështën e butrintit, normalisht, por edhe me këtë idenë që PD e ndar në dy pjesë, kope, disa terma që përdorje. Shiko, ajo që ndodhë në parlamentin e Shqipërisë nuk është asë e re, asë e pa njohur. Parlamenti është vëndi ku debatohet, vëndi ku diskutohet, vëndi nga ndonjëherë ku kalohet edhe masa, nuk ndodhë vetëm tek një, ndodhë në gjitha parlamentet e tjera. Problemi është ky që opozita ka avantajin sepse është ajo që mund të provokoj debatin dhe është ajo që i ka të drejtën, ja kemi dhënë ne të drejtën se i kemi mandatuar ne ata atje, i kemi dhënë të drejtën ne që ajo të vërë në dyshim gjithçka, të debatoj për çdo gjë, të diskutoj për çfarë të doj ajo. Ky është rasti i parë kundër butrindit, dhe një me konvencione të tjera. Por, opozita duhet të jetë e kujdesshme që në mënyrë që të fitoj besueshmërinë e publikut dhe në mënyrë që ajo të përmbush misionin e saj, opozita duhet të shkoj e përgatitur kur hap debate. Dhe të marim, unë po ju të regoj pse opozita sot, me këtë debat që ka hapur, është komplet jashtë loje, s'ka lidhje fare ato që diskuton ajo. Se? Ja po argumentojmë. Të të bëjë një pyetje i dashurandi, kush e zbuloj butrintin tek ne? E, patë një nga smim... Jo, kush e zbuloj? Patë një nga smim... Luigi Ugolini, të huaj të zbuluan. Ishin në kohën e mbretërisë, në kuadër të marrëveshjeve që kishim me Italinë, ishin të huaj që e zbuluan. Kur e zbuluan butrintin, ata e nxorën në dritë, nuk thanë që po e marrin butrintin tashti me vete dhe do ta çojmë Italinë. Të lutem profesor, edhe mendimin e regjisë, të lutem të shkojmë, po mbahet një minutështje për një nga masakrat e zhvilluara në këtë anpamje nga kuvendi. Okej, thjesht kjo ishte si një procedurë, ka qenë një kërkesë në fakt e deputetit Tritan Sheu, një minutështje që u tha edhe në fillim të seancës për një masakrat e serbëve të kryera në Kosovë 27 prill. Po. Mund vjosh lutem. Dhe ai bashkëpunim atëherë që përfshinte përveç butrindit, përfshiu edhe kështu studime të tjera, botime të tjera në kuadrin e Italisë fashiste. Të jemi të sigurt. Pra Italia fashiste krijoi dhe Institutin e Studimeve Shqiptare, shqiptaro-italiane ku shumë studiues italian për interesat e Italisë fashiste, ndërmorën vepra me vlerë, realizuan vepra me vlerë, të cilat megjithëse ishin nën këtë kuadër, prapë sot janë punë shkencore që vlerësohen. Tash i çfarë ndodh? Fondacioni që do të thënë kjo mënyrë që është gjetur për të menaxhuar është një fondacion shqiptaro-amerikan. Tash dyshimi i parë që duhet kemi ne këtu duhet të niset nga një premisë. Cila është premisa? Premisa është që ne gjithmonë, pra kemi pasur dhe raste të tjera kur fondacione të tjera amerikane kanë ardhur dhe kanë grabitur këtë vend. Kemi në një rast të tillë? Pra, këtë na e kanë zbuluar të huajt, na e treguan se çfarë është, se s'kishim mundësi ta zbulonim vetë. Pjesa më e madhe e aksioneve që bëhen në këtë vend në fushën e arkeologjisë vinë përsëri nga jashtë. Janë të huaj, janë francezët. Në asnjë vend të botës nuk ndodh, përveç se gjatë luftës dhe gjatë nazizmit, ku nazistët shkuan dhe morën objekte në Greqi, ku diun ku gjetën, i morën dhe i quan në vendet e tyre. Në kushtet e lirisë dhe demokracisë, partneriteti me fondacionet të tilla që vinë nga vendet perëndimore, jo vetëm që, si thua, është i mirëpritur për ne, sepse kanë më shumë përvojë, por edhe duhet nxitur. Natyrisht. Të gjithë kanë të drejtë, jo çdo gjë që ndrin është ar. Jo, patjetër. Apo jo, dhe dyshimi është mund të jetë i vërtetë. Po aty duhet diskutuar për termat, mbi të cilit është ndërtuar kjo marrëveshje menaxhimi. Dhe këtu, nëse qëllimi është për ta kthyer atë sajt që është mbrohet nga UNESCO, ja, dhe nuk ka të drejtë të ndërhyjë askush me fjalë. Të kthehet në një qendër atraktive dhe jo si sot që të hysh në butrin, duhet largosh lopët i erë, pastaj të futet. Lopët që të rinë aty te porta, edhe ato kioskat e shëmtuara që janë aty që nuk i bëjnë nder askujt. Si qytetet njerësh
Brënda absolutisht, por nuk thot njëri që do të preket brënda. Ai do të ketë, si thua, një ambient më atraktiv për jar, do të rregullojnë rrugë, do të ketë ku diun etj etj. Çfarë të keqe ka këtu? Mirë, mirë. Sot edhe në shtypin e ditës, po këtyre i referon dhe opozita, do bëhen bare, restorante, marrëveshje sekrete. Po ku do bëhen? Nuk do bëhen bare dhe restorante ka dhe sot atje, ka restorant. Ti ke qenë dashur. Kam qenë 2-3 herë se është, po përpara se të shkosh është një. Po çfarë ka tash? Çfarë kujt i prish punë ai bar dhe restorant që do bëhet jashtë Butrintit? Nëse do bëhet, do të përshtatet, do të bëhet paq i bukur sa Butrinti, saç është brenda me gurët. Kujt i prish? Dakor. Investimi pa prekur thelbin është gjithmonë i mirë prindur. Ne nuk kemi ndonjë shembull deri tani. Nuk kemi ndonjë shembull deri tani që kjo qeveri të paktën qeveria socialiste nuk kemi ndonjë shembull që kjo qeveri të ketë tjetërsuar objektet kulturore. Përkundrazi bile është akuzuar se ka tepruar duke kthyer vendin të gjithë në një ekspozit, meqense në krye të saj është një piktor kryeministër. Domethënë, ky debat nuk është ky problemi sot që kanë shqiptarët, se po këta njerëz pastaj do të dalin do thonë që ky vend ka problemet e varfërisë etj etj. Tash si ka mundësi ky vend gjen kohë dhe merret me diskutimin për restaurimin e një qendre, qendre arkeologjike të rëndësishme, debat parlamentare dhe 500 probleme të tjera që thon ata se janë vërtet kalojnë heshtje. Kjo tregon për mendimin tim, jo vetëm mjerimin e kësaj opozite, po tregon që kjo opozitë e shfrytëzon atë vend atje më shumë për të bërë spektakël dhe për të bërë paradë mode. E kuptoj. Zoti Yzeri, një diçka që mori vëmendje të madhe gjatë kësaj jave, edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, por jo vetëm, le të themi një peticion i lançuar online kundër ambasadores amerikane Yuri Kim për shëndrimet e saj, le të themi në Shqipëri, në politikën shqiptare, më së shumti ajo qartë e ka shprehur në lidhje me zhvillimet në Partinë Demokratike. Si e pat? Pra i thuaj zonjës Kim në anglisht enough is enough, do të thonë mjaft është mjaft. E ka te kaluar gjithë kompetencën apo jo? Që të jemi, si thua, korrekt me kronikën, që të respektojmë kronikën, duhet të themi që në fillim që ky peticion u iniciua nga Sali Berisha, nga WhatsApp-i i tij dhe nga mbështetësit e tij të Sali Berishës, dhe kishte si objektiv, ose kishte si qëllim, ose u frymëzua nga zëmërimi i Sali Berishës për qëndrimin që kanë mbajtur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo Yuri Kim. Kjo është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sekretari ka qëndrim të saj, sekretari Blinken përmes përfaqësuesve të tyre në Shqipëri. Kjo siç e ka bën, siç e ka theksuar dhe siç e ka përsëritur. Milaim Nela e ka nisur, po dakord. Do të thonë siç e ka theksuar dhe pjesa ose siç e ka vënë re pjesa më e shëndetshme, pjesa më e madhe e opinionit publik, është nga turpet më të mëdha që ndodh në Shqipëri. Edhe në vitin 1946, kur amerikanët u larguan për herë të fundit nga Shqipëria, që i larguan komunistët, nuk u bë kështu me referendum. U tha që u ndërpren marrëdhëniet dhe kaq. Kurse kjo formë populiste, pra, që kërkon të provokojë emocionet e pakontrolluara të njerëzve, sepse këtu ku është loja që bëhet? Loja që bëhet është të luash me pjesën e pafajshme të këtij vendi dhe ti provokosh emocionet siç i provokojnë xhihadistët, siç i provokon Putini. Çfarë bën Putini sot? Çfarë bën Putini? Putini e paraqet Rusin si viktimë. Dhe domethënë gjithë ajo që ndodh, gjithë krimet që ai bën Putini, gjithë krimet që bën ai i paraqet si krime që nuk i bën ai, por që i bën për shkak se perëndimi po e sulmon atë. Çfarë bën Sali Berisha? E paraqet veten si viktimë për shkak se Amerika, tash i thot hapur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ose një përfaqësues e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, siç është zonja e nderuar Kim, po e sulmon atë. Dhe ky është një provokim që ngjit tek pjesa e pafajshme, sepse ka prej atyre që e shikojnë Berishën si, ku diun, si shpëtimtarin, si heroin e tyre, si ku identifikohen në mbështetësve. Ku identifikohen. Po kështu ndodh edhe me këto, me ISIS-in, me grupe terroriste kudo në botë që paraqesin tjetrin, kundërshtarin, e paraqesin si të keqen më të madhe dhe ata si viktimë. Pra të provokosh, kjo është ana më e keqe që ka ndodhur, gjë më e pa imagjinueshme që ka ndodhur në këtë vend, që të provokojnë ndjenjat anti-amerikane tek një pjesë, te pjesa e pafajshme e këtij. Për të kuptuar gjithë këtë dhe nëpërmjet mendimit tuaj, gjithë këtë, le të themi, situatën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndoshta duke lënë pak më njëan Berishën apo Partinë Demokratike. Por nëse dikush një qytetar i thjesht në këtë vendin ton, thotë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ose ka kundërshti, ka rezerva për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk e di, mund të themi që ka të drejtë. Absolutisht që ka të drejtë. Ky person, domethënë gjithë veprimet e shërbave, patjetër ne dimë partnerët tan strategjik, nuk
ndër vite. Absolutisht. Po nëse dikush tek e fundit, absolutisht që ka të drejtë. Shiko. Po ky rast është tjetër thonë jo. Shiko. Liria dhe demokracia janë sistemet që nxisin tek njeriu kundërshtit dhe mosbindjen. Po. Sepse për sa kohë që njerëzit janë të ndryshëm, janë të ndryshëm në formim, janë të ndryshëm në lindje, janë të ndryshëm në bindje, janë të ndryshëm në gjithçka, asnjëherë nuk do të ketë një mendim të përgjithshëm, një mendim total për dikë. Absolut. Ka prej atyre që joshen apo nxiten nga, nga interesa ose nga bindje që ata i kanë prej kohësh dhe absolutisht nuk mund të do të vetëm besimi në Zot ose vetëm fundamentalistët thonë që të gjitha besimet ju duhet i hiqni dhe duhet sakrifikojeni për mua. Bile, besimi fundamentalist shkon deri aty, duhet lini punën, duhet lini çdo gjë, nuk ka vëllezër dhe motra. Domethënë nuk duhet njohësh as vllajën, as motrën, as atë, por duhet të besosh vetëm mua. Ky është besimi fundamentalist. Ndërkaq, në botën e qytetëruar aty ku jetojmë sot, përgjithsisht janë forcat radikale të majta që janë kundër kapitalizmit shtetëror, që identifikojnë Amerikën si imperializmin, që ajo si ajo që ato që i kundërshtojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ose kundërshtojnë politikën e tyre, ose nuk i pëlqejnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Shqipëri po ndodh një çudi e madhe. Në Shqipëri, Partia Socialiste, themi kështu ata që i quajnë komunistë, se po të dalësh në rrugë, po të shikoj të dalësh me mua në rrugë, do të thonë janë këta që mbështesin Sali Berishën, këta njerëzit e smur, që janë pa bukë, të them edhe pa gjë të veshura kështu edhe të shajnë komunist. Në fakt, si ka mundësi që këta demokratët, këta që mbajnë vetëm për demokratë, që mbajnë vetëm të djatë, si Sali Berisha me shok, janë kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kjo pjesa tjetër e majta është pro tyre. Ky është paradoksi që ndodh në Shqipëri. Pra, mund të pritesh e këtej, sepse po që se do flasim për një vend që zhvillohet me ide. Po ky nuk është vend që zhvillohet me ide, ky është vend që zhvillohet me klientelizëm dhe me fisë dhe me krahinarizma apo me lider që ku identifikohet pjesa më e prapambetur apo pjesa më fanatike e shoqërisë. Tani për të vjuar çështjet se kam edhe disa çështje për t'ju pyetur. Ju i that, nëse në këtë peticion i thoi ambasadores shqip mjaft është mjaft, ju në një shkrim që unë lexova i thoni Zotit Kraja, drejtuesit Spakut, pra Zoti Kraja mjaft është mjaft. Ne mund të ma shpjegoni ju se unë kam lexuar, po pse? Shiko, unë luajta, si tu ashtë, e transferova këtë slogan enough is enough, nga peticioni, e transferova dhe në fakt, si pas me, aji peticioni i shkon më shumë prokurorit, krye prokurorit shqiptar të antikorupcionit edhe të Spakut, Zoti Kraja. Pse e them këtë gjë? E përsëris, atë që kam thënë në shkrim, por në një mënyrë më të përmbledhur. Prokurorët shqiptar, figura prokurorit shqiptar, i ka një borxh shumë të madh këtij vendi. I ka një borxh të jashtëzakonshëm. Ata duhet të shlyejnë për para nesh. Duhet të shlyejnë figurën e keqbërësit që paraqiten gjatë vettingut, ku parakalonin emra dhe figura prokurorësh me pasuri maramëndëse dhe me vendime katastrofike. Figura që u krijua për ta, imazhi që u krijua për ta, gjatë që ne e pam gjatë vettingut, ishte se këta profesionist, pra prokuror dhe gjykatës, ishin palë me krimin. Pra na kanë vjedhur dhe na kanë masakruar bashkë me politikanë si Sali Berisha për këta 30 vjetë. Dhe duke qenë kështu, Zoti Kraja dhe ata që kanë kaluar vettingun, që ne u kemi dhënë besimin tashti për të ndërtuar sistemin e ri të drejtësisë, i kanë një borxh të madh këtij vendi, i kanë borxhin e madh të integritetit. Ata duhet të tregojnë për herë të parë që nuk kanë frikë më, që kanë integritet dhe të na sqarojnë një herë, a do të merren me regjimin, sepse ajo që ne kemi kaluar ishte regjim. Regjim do të thotë që një pushtet të kontrolloj të gjitha pushtetet, siç ndodhte në kohën e Sali Berishës që kishte qeverinë kontrollonte ai, kështu ishte kur ishte president, shikun e kontrollonte ai, ushtrinë kontrollonte. Pra, kur i thoni mjaft është mjaft që ai të filloj hetimet? Jo, apo të kuptohemi. Mjaft është mjaft që ai duhet të na tregojë, duhet të shprehet. Prokuroria ka për detyrë të shprehet, të na thotë që ajo që është çfarë kanë thënë Shtetet e Bashkuara, akuza që i bën Shtetet e Bashkuara, qytetarit Sali Berisha, është apo s'është e vërtetë? A u shpreh për Tom Doshin edhe për ta të tjerët, ja çoj, që ne s'kemi indicie tha. Të na thotë edhe për këtë. A kanë indicie këta dhe ato akuza që këta i bëjnë, të shprehet. Çdo më thon kjo që shprehem unë, që s'kam asnjë lidhje me këtë punë.
që kam punën time, jam pedagog, jam gazetar, që s'm paguan njerëj. Ai e ka për detyrë që të shprehet. Dhe duke u shprehur pastaj të na qetësoj të gjithë, të na qartësoj të gjithë. Çdo më thon, ç'është ky prokuror? Ke pati në një prokuror që të dal dhe të mbetet atje, të mbetet në për studio dhe të ballafaqohet me opinionin. Që janë këta prokurorë që punojnë si kur janë në këshu ato urdrat jezuit që nuk duhet të shfaqe. Këtu e kam. Për të mbetur tek drejtësia, mendimin e regjisë do të kemi një postim në fakt për të komentuar, sepse ai ka një mesazh të fort tek vettingu, tek drejtësia, edhe tek ky mesazh që patët për zëndikra nga Oliver Varhej, që sot viziton Tiranë, ka takime dhe me kryeministin, por i ka nisën në këtë takimet, ne do të shikojmë. U shkarkua Elizabeta Imeraj, pati shumë debate, drejtuese e prokurisë Tiranës e dosjeve të nxehta. Si me ndoni? Nuk është çështje KPA-s e organeve, po nuk dua të vë në dyshim asgjë, ajo më sa duket do të ketë mundësi që ta ankimoj vendimin e KPA-s apo ky ishte përfundimisht. Nuk di edhe shkallë të tjera, po kjo ishte shkalla e dytë në vetting. Nuk e kam ndjekur. Unë dua t'i besoj organeve të vettingut, por ajo që më çuditë është kjo, si ka mundësi që kanë 2 vjet që merren me Elizabeta Imeraj, si figurë, dhe na lënë atë zhukrin akoma. Dhe me zhukra, gjykata është mbushur dhe prokuroria është mbushur me zhukra, dhe këta merren me Elizabeta Imeraj. Këtë se kuptoj dot. Dhe këtu kam të drejtë të dyshoj që edhe vettingu apo edhe reforma ka përshtypjen që është orientuar jo ashtu siç duhet. Përderisa kemi akoma në përkëmb zhukrat edhe merremi me Elizabeta Imeraj, më duket që ka një gjë që nuk shkon. Të ndjekim besoj mendimin e regjisë, ndjekim postimin e eurokomisionerit Oliver Varhej, sepse mbështetja që i jep Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian është e madhe. Pra eurokomisioneri Oliver Varhej ka pasur edhe takim tjetër, po këtë e ka me drejtuesin e këligjës në Loreta Lagami dhe tjerë. Thotë, e kam nisur vizitën time në Shqipëri me një, le të themi, bashkëpunim ose shkëmbim mendimesh, thotë, me institucionet e vettingut apo edhe me Edhe me mbështetjen e fortë të tyre. Po, në Tiranë gjithë ditës. EU-ja rikonfirmon mbështetjen e plotë. Po, Bashkimi Evropian konfirmon mbështetjen e fortë për këto. Integriteti i gjyqtarëve dhe i prokurorëve, thotë, është kyç për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Por këtu në fund, thotë zyrtarja, duke sulmuar trupën e vettingut, thotë, dhe antarët e saj, apo dhe familjarët e tyre, duhet, do më thënë, sulmet ndaj trupës të vettingut, antarëve tyre dhe familjarëve tyre, duhet të jepet fund. Po ku është kjo sulm? Nuk e di, këtë e thotë Oliver Varhej. Unë nuk kam lexuar që këtu të jetë sulmuar ndaj trupës së vettingut. Unë s'kam dëgjuar. Ndoshta kjo retorika që shkëmbejnë ata familjarëve të tyre. Sepse me vettingun janë në konflikt këta që shkarkojnë, por ne unë nuk kam parë ndonjë lajm në media, besoj edhe ju s'keni parë ndonjë lajm në media ku ndonjë nga antarët e vettingut jetë kërcënuar ai ose familja e tij. Më duket pak e çuditshme kjo dhe lë të kuptosh që këta kur vinë nuk përgatiten aq sa duhet, por i marrin informacionet aty edhe më sa duket pas kafes si ka pirë aty ka dhënë këtë mesazh, ja kanë thënë ata aty, aman dilen ambrosin, këtë bëjnë këta, nuk dalin vet këta prokurorët. Po i thon këtij, i qajnë këtij, ne nuk kemi ndonjë lajm që janë kush i ka sulmuar këta vettingut? Fakt nuk di si të, domethënë ai ka për trupën e vettingut etj etj. Jo, nesër pas nesër është kuvendi i Partisë Demokratike. I rithemelimit, çështjet vjojnë, Berisha madje e tha nëse dikush tjetër thoshte që mund bëhen këto zgjedhjet për kryetar deri nga qershori, Berisha tha dje 21 se 22 maj, nuk di do ta mbylli shpejt apo nuk e besoj që ka ndonjë vlerë. Bile s'ka vlerë as për të diskutuar, sepse çështja është në gjykatë. Po çfarë do bëj Berisha në qoftë se gjykata do t'jap vendim tjetër? Pra ky nxit dhe kjo ngutje që ka Berisha për ti ndruar ose për të marrë partinë zyrtare është një bllof dhe nuk i shërben askujt dhe nuk do ta njohë askush. Pra aty askujt nuk ka për ti aty Berishën dhe ata që merren me që duan të marrin Partinë Demokratike, askush nuk ka për t'u çuar, nuk ka për t'u thënë puna e mbar ose nuk ka për t'u anjohur, nuk ka për t'i certifikuar përveç sa ata me njëri tjetrin, sepse çështja vjen në gjykatë, në fakt, nga dyja palët. Çështja njëherë është në gjykatë, duhet pritur njëherë vendimi i gjykatës, pastaj të marrin vesh se ç'do të ndodhet me Partinë Demokratike, kurse ky show që po bën Berisha është si ai show që bëri dje me pedagogët për shembull. Po pse show me pedagogët? Se jeni po show me pedagogët. Ai është i lirë që të mbledh, që të takoj gjithçka, vetëm se në takime të tilla që të mos bëjnë takime populiste dhe të mos bëjnë takime të mërzitshme.
profesionistët që thiren atje, pedagogët që thiren atje, që orientojnë, që drejtoheshin duket nga dy kolegë dhe miq që unë i njoh, po që janë pensionistët, mund ja rova tash mbiemrin dhe unë pasha takim, po nuk më vjen fort. Bujar Kapexhiu, që janë pensionistë. Po, Zoti Kapexhiu ishte. Dhe ka një gjë, sepse nuk mund të flas për reformën në arsim, njeriu që e mbushi arsimin shqiptar me universitetet e, si vitrina, me kioska, që e shkatroi këtë, e para, e dyta, nuk i lejohet një lideri politik që në sy të trupës akademike atje të ofendoj një rektor të zgjedhur, siç bëri ai me, me rektorin universitetit, zotin me profesor Hoxhën. Hoxhën. Është e pafalshme. Pra nëse ai mbledh ata kolegët e mi atje, i mbledh për të nxjerr dufin që ai ka me ata që nuk dihet se kupton se çfarë ka në mendje dhe në sytë atyre shan një koleg të nderuar dhe një rektor që i ka fituar mandatin me vota, atëherë të paktën unë do të prisja që ndonjëri prej atyre të ngriheshe nga vendi në mënyrë dhe të protestonte dhe t'i thoshte, jo, nuk kemi ardhur për këtu për të sharë. Ju sharjet bëjni atje në kuvendin e Shqipërisë, po jo këtu. Paktën për t'rëguar një lloj digniteti. Kurse ato që thot ai për reformën nuk mund të jenë, nuk janë të vërteta, janë thjesht një show i neveritshëm sepse ai ka pasur rastin 200 herë që kur mori pushtetin, e mori për herë të dytë dhe nuk bëri gjë tjetër, po i la Shqipërisë shihen më të keqe atë të universiteteve kioska si vitrina për shembull apo të tjerë. Po, sepse kanë ngjerë dhe si simbole. Zotë Zyri, faleminderit. Faleminderit edhe ju. Bashkë.